Mirela Ferracaku mund tjetë deputetja më e re e Parlamentit të Shqipërisë. Në siglën e partisë së deputetit të dorëhequr tashmë Mark Frohu, Ferracaku ka një shans për të qenë pjesë e kuvendit. Donse në listë në partinë e PGDSH është vëlla i Mark Frohut, Arben Frohu, ky i fundit ndodhet jashtë Shqipërisë dhe tashmë sipas formulës, Mirela Ferracaku duhet që të marrë mandatin e deputetes. Edhe pse e ka si një mundësi, Ferracaku aktualisht ndodhet jashtë Shqipërisë. Ajo prej 2 vitesh është vendosur në Gjermani për shkak të një operacioni në këmbë. E gjendur në këtë situatë, nga Gjermania Ferracaku rrëfehet se i është bërë ditur se mund të jetë deputetja më e re në parlament, por ende nuk ka vendosur se çfarë do të bëjë, duke qenë se kjo mundësi ka ardhur papritur pas dorëheqjes së Mark Frohut. Jeta e saj, thot vetë Ferracaku, tashmë është e lidhur me Gjermaninë edhe për shkak të gjendjes shëndetësore, kështu që ende nuk ka vendosur asgjë dhe është duke shqyrtuar të gjitha mundësitë. Po, është e vërtetë që Mark Frohu është dorëhequr dhe këtë e mora vesh. Për mua ishte disi e papritur dhe aktualisht nuk e kam idenë se çfarë do të bëj, nëse do ta pranoj apo jo. Realisht është një vendim i vështirë, sepse të tilla janë kushte që kam në këto momente. Prej 2 vitesh un kam ardhur në Gjermani, deri tani kam bërë 4 ndërhyrje kirurgjikale në këmbë. E fundit ka qenë para 3 muajve. Për fatin e mirë më kanë dalë me sukses dhe për këtë falenderoj mjekësinë gjermane. Jeta ime për momentin është këtu në Gjermani dhe unë nuk e di çfarë të them. Realisht presim nga Shqipëria një telefonat të rëndësishme dhe nuk mund ta zbuloj se për çfarë bëhet fjalë, duke qenë se lidhet me çështjet e mia personale. Jam ende në dyshim dhe akoma nuk kam vendosur asgjë. Do ta mendoj këtë gjë dhe një të ardhmë të shpejt, pasi të bisedoj edhe me familjen time dhe pasi të kryej telefonatën kam për të vendosur. Të them të drejtën, nuk e kam menduar ndonjëherë se më vjen kjo mundësi. Ndaj edhe nuk kam si të marrë një vendim në mënyrë kaq të shpejt, duke parë e duke bërë, sapo të vendos mbi të ardhmen time, patjetër që të gjithë do ta merrni vesh. Mirela Ferracaku pritet që brenda një kohe, prej jo më shumë se 2 javësh, të vendos nëse do ta pranoj apo jo mandatin e deputetes dhe vendimmarrjen e saj do ta bëj publike.